Prefekti i qarkut Gjirokastër Odise Kote zhvilloi sot në prefektur një takim për sa i përket mbrojtjes së territorit me strukturat vendore përgjegjëse për territorin, policinë e shtetit, inspektoriatit të mbrojtjes së mjedisit dhe territorit, administratës së zonave të mbrojtura e të tjerë. Në fjalën e tij prefekti Kote kërkoi nga të gjithë punonjësit, përgjegjësit dhe qytetarët e prefekturës bashkëpunim për të mbrojtur mjedisin, hapësirat private, institucionale dhe natyrore nga keqtrajtimi, uzurpimi, djegja e shumë akte të tjerë të palikshëm, për të cilat ndonse ligjet ekzistojnë dhe janë shumë të përpikt në mision, janë njëkohësisht të pasbatuara. Vendin tonë ka një problem të madh. Ligji është madje ligjet, ne mund të kemi dhe më të avancuara dhe më të mira se sa shumë prej vendeve të Bashkimit Evropian. Problemi jonë është të zbatimi ligjit. Rivendosja e ligjit dhe kontrollit është sfida jonë e madhe, është sfida e qeverisë së Rama në mandatin e tretë. Që do të thot, nëse ne do të verifikojmë dhe do të kemi një kontrol të plot mbi territor, sigurisht që gjëra do të hecin në normalitetin e tyre, është e pa tolerushme, e pa falshme dhe deri antiligjore që këtë punonjës i shtetit shqiptar, që paguhet me taksat e shtetit shqiptar, kalonin diferent dhe nuk e shikon monumentin që rëzohet, nuk e shikon ndërtimin palerit që kryhet, nuk e shikon mitomanin që i vëzjarin kulotës, nuk e shikon atë që pret pyet, nuk e shikon atë që bën një krim tjetër në mjedisor, nuk e shikon dhe atë që mbjell din narkotike cannabis sativa, trafikantin, grupet kriminale e kshumera. Duhet që të gjithë faktorët që operojnë në teren, të jenë në sinergji, të fokusohen në një pik, të bashkërëndojnë forcat, të shkëmbejnë informacione si pas detyrave të tyre funksionale, për të realizuar një kontrol sa më efikas, unik, në teren në zbatim të ligjit dhe të detyrave të vënë nga qeveria shqiptare. Të pranishëm në takim përfaqësues të institucioneve në fjalën e tyre, kanë folur për punën e bërë, por edhe për detyrat që kanë për mbrojtjen sa më të mirë të territorit. Do t'i marrim seriozisht të gjithë punët që janë angazhuar, sepse ka dhe penalitete. Unë bëjtire dhe vëtën si pas të gjithë në të gjithë takim që të bërë me bashkit edhe bashkis Gjirokastës, gjithë shkres që vjen nga i këmë të treja, dhe të këtë përgjigje përnda dhiz, nuk kemi korë që t'i lëmë për një apë të rëndit. Ne me në bashkëpunimi si të vetëm kontrar të gjithëtorit, kemi bërë një plan të përbashkët masash, të cilën e kemi filluar të avon në zbatim dhe jemi në ndjerë. Bashkëpunimi e kemi vërgja pozitiv, do kërkoja nga të gjithë kërëtarë të bashkive, pavësi se unë të janë në dytyrë në shenë kërëtarë, po janë edhe në ndëmë të drejtojë të qarëgut, edhe për të shtada bashkive, të kërkoja që të jetë një bashkëpunim më i mirë, me disë ne si trek, si polici, inspektoratit, kërëtarët të teritorit, dhe të gjithë aktorët të tjerë. Më ruajtë edhe mbrojtje e teritorit, monumenteve, e pyjeve, e kulotave, pastrimi, mbrojtja e digave, mbrojtja e rezervuarve, e ordinaturave, e portave. Dhe gjithë këti sistemi ka qenë në fokus të ndërmarrje, dhe konkretisht kemi marrë hapa të mëtejshme dhe të domosdoshme për këtë qëllim. Së pari kemi bërë takimet e para kanë qenë me komisariatin e policisë, mes administratorëve, shefit të nderuar të komisariatit dhe mua personalisht dhe kemi marrë detyra konkrete në ruajtje të territorit dhe me fokus kryesor kultivimin e bindve narkotike.